Larg medjave në Bruxelles është mbajtur takimi i parë i grupit punues ndërmjet ekspertëve të Kosovës dhe atyre të Serbisë në përpjekje për gjetjen e një zgjidhjeje të përhershme për targat e automjeteve. Pas konfirmimit të së mërkurës nga Bashkimi Evropian se takimet e grupit punues do të jenë të pavarura nga ato të nivelit të lartë dhe të krye negociatorëve, përfaqësuesi posaçëm për dialogun i Unionit Miroslav Lajçak njoftoi se takimet do të udhëhiqen nga vartësit e tij. Këtë mëngjes në Bruxelles mirëprita ekspertët e delegacioneve për takimin e parë të grupit punues për targat sipas dakordimit me 30 shtator. Grupi udhëhequr nga këshilltarët e mi do të takohet rregullisht. Besoj që ata do të prezantojnë gjetje konkrete brenda 6 muajsh. Për shkak të nivelit të diskutimeve, zyrtarët e Bashkimit Evropian refuzuan të japin detaje nga takimi i së enjtës. Takimi i sotëm është vetëm i pari nga disa të tjerë që do të vinë. Grupi pritet të takohet rregullisht deri në gjetjen e një zgjidhjeje permanente për çështjen e targave. Meq ky është një proces në zhvillim e sipër në nivel ekspertësh dhe jo një ngjarje vetëm për media në nivel të lartë, ne nuk do të publikojmë detaje të tjera për punën e grupit. Zyra e kryeministrit, e cila ditë më parë prezantoi tri parime mbi të cilat synon gjetjen e zgjidhjes për targat pas takimit të parë të grupit punues, njoftoi se diskutimet do të zhvillohen mbi dy parime, duke mos përmendur të tretin që ndërlidh të mbarvajtjen e dialogut me takimet në këtë grup. Në këtë takim u bisedua për planin e takimeve të rregullta ndërmjet grupeve punuese të ekspertëve në muajt të ardhshëm, që kanë për qëllim gjetjen e një zgjidhje përfundimtare dhe të përhershme për këtë çështje, bazuar në dy parime themelore. Zgjidhja të bazohet në standardet dhe praktikat aktuale më të mira të Bashkimit Evropian dhe çfarë do ndryshimi potencial duhet të vlejë dhe të ndërmerret nga të dy palët. Derisa në Bruxelles mbaj takimi i parë i grupit punues, numri i përgjithshëm i stikerëve të lëshuar nga institucionet e Kosovës arriti afërsisht në 75.000. Prej tyre deri mëngjesin e së enjtës, më shumë se 69.000 sosh janë administruar vetëm në pikalimet kufitare, ndërsa rreth 5.000 të tjerë në qendrat e regjistrimit. Grupi punues me ekspertët të dyja vendeve i udhëhequr nga Bashkimi Evropian sipas dakordimit të 30 shtatorit brenda 6 muajsh duhet të prezantojë një zgjidhje permanente për targat e automjeteve.